Përshëndetje shikues të dashur të televizionit Dasma, jeni duke u shoqëruar me emisionin Ke Ky Smet. E sonte për emisionin Ke Ky Smet dhe për dasmën e tij do të na flasë zotri Abdullah Hakiqi. Zotri Abdullah, përshëndetje. Faleminderit. Gjithashtu. Faleminderit. Zotri Abdullah, do të flasim për dasmat se si janë bën kohën e juaj. Unë e di që në kohën e juaj nuk keni qenë ju ata cilët keni vendosur për fatin e juaj. Ka qenë familja, ajo që ka zgjedh nusën për juve. Unë kisha pas dëshirë të na tregoni pak se si ka ardhur puna deri te mësitnia juaj. Mirë, po unë e kam diçka çush më thon rasti jam është diçka ekstra. Se mirë çush po thuaj, është çashtu. Mua prind më kanë martuar, po tjetë rasti unë e kom njoft nusën teme. Po ku e taku ti me nusën me që veqe pas ke njoft? Po të kalzej, babaloku jem i ka pos dy gro. E kjo që kom pos unë e grue u kon me tjetër non. Atë një i njëti bob. E tash unë e kisha halën aty të aj të babaloku jem. E halë i ka thonë babalokut, Abdullohi është rënd martes, më ja kanë dhona Elhomën. Ai më një herë ka pëlqye, po mik më të mirë shlypje dhe Abdullohi është nëna një djallë, veç a e dënë. Dhe të pysëm, edhe e kanë vendosë me pyët, i ka thonë halë stemi, pyëtë vlonë tënë babën e djallë. Hala jo të pas ka qenë gruja e babalokut, apo? Edhe kur vjen ajo e pyet babën, baba thot nuk e di pe pyeti vllahun e madh. Vllai i madh Mixha Bali Feta, u kon Feta ka posem, thot po qysh jo, thot miku kur të lut, ai e foli pak një fjalë shumë të keqe që edhe çër me kon, sakat me kon duhet me marr. S'duhet me refuzue, edhin, edhe i murën një kilë kafe, 2-3 kila shqeqer, e shkuen baba me gjithë migën, tu baba laku jam, edhe e hangrën një sil, e murën fjallën e shoqës teme. Po une me thonë që isha shkuë aty të hola, e kishat njëfshme gruën, po për ato punë kur lafës mos kemi, se na vi ke keqë, unë ngushtojshëm si mik, me këshirë, me... Jo, mirë po, kur u bon këto fjallë, pëlqeva dhe une e mora 19 vjetë që i kum pasë. Ajo së e ka pasë? Ajo e ka pasë 17. 17, unë 19, edhe pëlqeva dhe une, mirë po për darësëm, miku konë bukur i vërfur, e i tha babës më sëmë hajde me shumë, me pak. Mirë po baba nuk i këshyri ato fjallët e miku që ka thonë, po atë si kryetar komunë atër, si komunë, si konë në Lapashtica e ka pas një farëveni atë si komunë, edhe ti morën edhe këngatort, e ti morën edhe të panxit, e të shkojnë të knungë të të vdro të ponit, kur shkojnë katun të humolt, në lëpqë, të ruzuhet, ma hola. Thëtë pëse mëre mikë, thëtë, po, që shi kemi pas fjallë, thëtë mikë, kjo për qef është bo, edhe mëse nga manena e i qkepin për odës e këgjaftëft. Për oda, oda bolla ta, i shkepin për oda edhe, ja epin ka një pjesë, ka qësho shtadeti, e marrëm, e bim, ty kënuë, ty anë e kënena. Zdi sa vjetë ma vënë a i kryetari, që u konë i katon të i një varsejdi ga që u konë, e ka lavdua atë darsëm, thë qasë darsëme me shëhret, lezet, thëtë s'kom po, a s'kom këtimi po s'kur. Murë të një dhe ku hasi këgja e mirë, e ullu në traktor, traktor i madhë, bon ka po,
edhe tupanxhit, sa që mëshin, i bishin tuponet, këngëtarët kënëshin, veç kjo konë 1953. Bata, po më tregon pak, që ka mendon të ashtja, matë mira kanë qenë dosmat asoj kohë, a dosmat sëtë? Qëre, une jëmë për drejtat e grave mi a dhonë gjithë, po te prak dyqysh, ma shumë po shkatë rohën, tashtë e shojnë, shëqë i shojnë, sa të here që se kanë po hiqë, edhe ka morë pa po hiqë. Ma shumë po prishën tashtë, nërmi veti, se kom rast, e kom një rast 5 vjetë u shkuën njoni me një vojzë, mas 5 vjetë ka thonë së pëm dukësh e se ka morë. E qysh është aja, nuk është, aja nuk është, s'ka një zi, s'ka karakter, ashtu. Duhet me konë, adin, ma, diçka, ma serios duhet me konë, ta tritë se pobojnë, gabime pobojnë. Veç këshyri me shfridu pa lidhje, e të një me marë se merë, ja, po më bëjmë, e di qelta laf, ja, bon, e le 7 zonë, e thëtë, s'po të marë, e qysh ashtu, ja, pa drejtësi e madhe, nuk bon ashtu, duhet drejtat me audhon grove, ma tepër, se so, i kanë, s'kanë drejta a bolë. Më nëse flasim batës për dasmat, në atë ku dasma e përmende ti tregove për dasmën tënde dhe ka pasë shumë shyret, është bo me shumë krysh, me shumë njerët, me shumë gëzim, po që ka me ndonë për dasmat sëd? Janë matë mira, apo të asoj kohë janë matë mira? Jo, sëd është ju përdur një gjonë që atëhere sukona, jo? Sa i përdarës ma mas fërët i gëzohë fëmija. Fëminë bëjlonë të shpija, vetë përshkojnë në hotel. E qështë aja, sështë, darë të masësë, kur që sështë ishë? Fëmija kur dërojnë, unë i rrinë në shpi, e nuk shkojnë darë të, ajo nuk është darë të me mirë. Së po më pëlqenjë të darë të me eqë. Fëmijë në pleqë, s'kanë venë veç 3, 2, 2, po i bojnë në përdarës ma. Këto darës ma, për mu sënë darës ma. Këto jenë, si që me thonë, Cirkuza e sopi, së është darës maja. Duhet darës ma me konë që shukonë këty njëherë ma mirë. Të në heti ke posë aty me zgjetë shfore për dënë, kanë zgjetë të lëfore. A po më të regonë që farë është qime kanë qenë darës ma këty në vëherë? Shumë mira kanë qenë. Që ka posë? Ka posë kumpirë, ka posë pasullë, ka posë lakna. Mish me lakna, mish me pasull, mish me kumpira. Tha shënë the, oriz, që foliaj, që që e ka posë, gjithë shka ka posë mirë bëllë. Mira gjithë, e lypë ke qysh dëjke. Që së fore, që së fore, të nga tjeta. Une e kumë prej një mëzatë 5 vjeqë. U konë disa kila e ka posë, 3-400 kila e ka posë. Gjysa së më shkoj, për të kallë dhe drejtë, nuk kënë shumë bashkë shumë njerës, po atë gjysën që më të preja, ku më dhonë, një nipi u martuaj, e patalon të këta në jastë, e lashën në kësi frigoriferat në dhej, mishin, së shakollon, gjysë kohë, e ja falë atina të një u martuaj. Ja ku më dhonë pa asë një cendë, se une këgja jam njëri që du me bo mire. Zëtëri Abdulla, apo më tregon qaj këshë këshillu trite me kalu mirë me zvete edhe me pas njëtë bashkërtore matë mirë? Ti e përmende që sot pëndohëm, përbojnë shumë gjonat këqia, cila kishë me qenë këshilla jote për trite? Une trite i kësha këshillu me quë sa ma mirë me grau, sa ma mirë, edhe më së më prish, hiqë. Kur të prish e të të s'ka, të një më së më jetë kur gjo. Po gjithë mirë me quë, si dhe pleç, po edhe pleç, adi rallë kia si bashkë që si më prish kur. Se une e kemi pas një dhondër në Bajqin, bena ka bo kur një jetë shëpla gruës rasikam. S'ka pas nevojë. Edhe që ashtu dhe më thonë që aja është diçka, që aja rënesë që së prishën kur.
ma mirë mos më prish, zgjedhen vak cili syt, në kohë, me kohë, e merë një që të pëlqen, edhe mos më prish me to kur, që jetën me to, mos i këqyr qikat e gratë e huaja, po veç me qatë tonën, edhe që ashtu mas mirë. E me konë që si bajata, shi, veç e manë, veç për rektarist të shpia, gruën, ajo keqë shumë, së bënë hisë, së pëlqej ma ta, duhet me konë me quë mirë, me konë sinqertë, më smja bo gruës pa drejtë, asë një pa drejtë zbënë mja bo, zbënë hisë mja bo pa drejtë, se tash, po mje më keqë me fullë, veç, në kitë jetë, liria, e para, e dyta shneti, e treta është gruja. Gruja, gjeneti kësoj bote është gruja. Grun e mirë, ndershme, e që mirë me to edën, ma gjenet s'ka. Gjeneti kësoj dyjeja është gruja. Shkurt, nashtët kur, nashtët nëhet, nashtët kësohet, gjeneti kësoj bote është gruja. Zotri Abdullah, faleminderit shumë që ndajte ku për neve dhe nikosisht faleminderit për këshillat. S'ka përse, çdo herë jam në gjendje çka di me fol për mirë e për keq jo kur. Faleminderit. Edhe ju faleminderit që jeni ardhur, dhe na keni pyet, e ne po ne shpallni në krejt Kosovën për shembull, fjalët tona çka kemi fol, mua vjen mirë për ata. Faleminderit. Shikues të dashur të televizionit Asma, ishi duke u shoqëruar me emisionin Ke Kismet. E ju vazhdoni dhe më tutje tjeni pjesë e programit tonë. Deri në takimin tonë të radhës, gjithë mirat.